Panairi i librit Shqip në Ulqin mbledh autor, botues, krijues dhe dashamirës të librit nga Malizi, Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe vende të tjera. Të shumt kanë qenë vizitorët gjatë këtyre ditëve të panairit, të cilët kanë vizituar stendat e shtëpive botuese, por janë takuar edhe me autore shkrimtar të njohur, duke u bërë pjesë e aktiviteteve të shumta të zhvilluara me këtë rast në pazarin e suvenireve në qendër të qytetit të vjetër. Panairi u vizitua edhe nga presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj, i cili takoi botuesit dhe komunikoi me ta për panairin. Një ndalesë të veçantë presidenti Begaj e zhvilloi në stendin e shtëpisë botuese Toena, ku nuk munguan as batutat. Toena? Janë kanë ardhur edhe pronarët e Toenës? Kanë ardhur apo jo? Kanë ai libër të ri ata si vjet? Ja, shqiptar në kohë historike dhe gjëqosje. Ndimi fundit i detarit Kanë ngellë dhe i vjeti tani që do konservë dhe atë, nuk ka një të shokë. Të malin, gjëqose e takova Nga stenda e shtëpisë botuese Toena, presidenti Bajram Begaj dha edhe një intervistë për televizionin 6+1 Vlora. Kënaqësi të jem ke shtëpia botuese Toena. Respekt dhe mirënjohje për gjithë punën që ka bërë ndër vite për të dhënë publikut dhe atyre që janë të dashuruar me leximin, libra nga më klasikët, më të rëndësishëm, duke transmetuar dijen këne. Kështu që libri që unë sapo mora, i profesor Recep Qoses, sepse për mua është profesor, dietar i kombit ton, me dëshmitar në kohë historike, me personazhe real, është një vepër e cila duhet të merret nga çdo lexues për të ndriçuar sadopak memorien tonë historike, kulturore dhe të identitetit tonë kombëtar. Presidenti Bajram Begaj u ndal edhe në stendin e Bibliotekës Kombëtare, ku bisedoi me drejtuesen e saj Majlinda Toçi. Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë. Fiks, e keni bërë gjonat që duhet. Po për presidentin. Kjo është për ju, qësare të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Me dëshirë për të u sjellë president, po ka më më bukur panair se sa këto. Gjithashtu edhe vepra e plotë e Jeronim Deradës, me qenë se ishim edhe me 2 kryetarë të Kalabrisë sot, besoj është edhe një simbol i shtuar në bibliotekën tuaj. Jo, e di që unë kam Deradën italisht. Por nuk e Deradën e Bibliotekës Kombëtare. Biblioteka Kombëtare, kështu që shumë faleminderit. Shumë faleminderit për gjithë vëmendjen që po i jepni këtij viti jubile të 25 të librit shqip, do thoja se kjo është edhe ajo çfarë duhet cilësuar në këtë panair në Ulqin, në vendin e shqiptarëve, aty ku libri ka folur ndër vite shqip, por në 25 vite ai flet rregullisht, në fakt duhet ishte viti i 26, por për arsye të vitit jo të mirë 2020, që ka qenë edhe viti i pandemisë, kemi humbur një vit tashmë dhe jemi në vitin e 25. Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë vjen për herë të dytë në këtë panair, ka qenë vitin e kaluar kur merrte pjesë për herë të parë, me stendën e saj, me botimet e saj, sigurisht janë botime më tepër profesionale se sa letërsi artistike, ato çfarë ndoshta pret edhe pjesa dërmuese e vizitorëve të këtij panairi, por gjithsesi Ulqini ka një bibliotekë shumë të bukur dhe kjo do ta ndihmojë për të vendosur edhe disa komunikime me bibliotekën e Ulqinit në qendrën kulturore të saj. Gjithashtu kemi një marrëdhënie dhe një raport të jashtëzakonshëm me librarinë Ulqini. Në panair mori pjesë edhe Xhani Gabriele, kryetari i komunës San Giorgio Albanese në Kalabri. Ai falenderoni ish-deputetin dhe presidentin e shtëpisë botuese Toena, Fatmir Toçi, duke theksuar se falti tashmë është arritur binjagëzimi i komunës San Giorgio Albanese me komunën e Ulqinit. Benissimo, io sono italiano, però Arbresh, anche se ovviamente non lo parlo l'Arbresh. Jam kryetari i një prej komunave Arbresh në Kalabri.
Jam shumë I lumtur që ndodhem në këtë panajir. Në fakt, përpara disa vitesh edhe kemi organizuar një panajir të tillë dhe për këtë arsye ndodhemi këtu, që të vijojmë këtë traditë kaq të bukur. Arsyeja kryesore se pse ndodhem këtu është sepse komuna që unë drejtoj do të lidhë një binjakëzim me komunën e Ulqinit. Dhe kjo, fal Zotit Fatmir Toçi, do të jetë një binjakëzim ndërmjet San Giorgio Albanese, katundit të Kalabrisë, si dhe qytetit të bukur të Ulqinit. Un gemellaggio tra il mio paese che è San Giorgio Albanese e questa bellissima città Ulqin. Në Ulqin, gjatë ditëve të panajirit të librit shqip, ishte edhe Antonio Pomilo, kryetari Vacarizo Albanese, një prej komunave ku ruhen traditat dhe kultura arbëreshe. Il valore è forte, quindi noi con tutti I paesi, ma con I Balcani dove ci sono le comunità albanesi. Është një moment I rëndësishëm për të vizituar këto vende kaq të bukura, sepse popujt ndërmjet Shqipërisë, Italisë, Kalabrisë dhe Malit të Zi kanë disa gjëra të përbashkëta, të cilat duhet I zbulojmë në vijim. Kemi një lidhje të hershme, pikërisht edhe me shprehjen e famshme, gjaku ynë I prishur, dhe nëse nuk do të ruanim gjuhën, traditat dhe historinë, atëherë ne si do të identifikoheshim sot? Kjo gjuhë nuk vdes. Kjo gjuhë duhet të qëndrojë për një kohë shumë të gjatë, dhe ne do të bëjmë çfarë është e mundur dhe e pamundur që pikërisht këtë gjë ta ruajmë deri në fund. Duhet të falenderoj Fatmir Toçin dhe kryetarin e komunës së bukur të Ulqinit, që kanë bërë të mundur ardhjen time këtu në Ulqin. Quindi I rapporti continuano a essere forti, I legami ci sono e quindi continueremo ad andare avanti con progetti futuri. Kryetari I Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Malin e Zi, Faik Nika, e cilësoi një ngjarje shumë të veçantë, 25 vjetorin e panajirit të librit shqip. Është një ngjarje me të vërtet e veçantë. Kemi ka një, siç e potencuat ju, 25 vite më parë u fillu një aktivitet dihet me mbështetjen e miqve tanë nga Shqipëria, në veçanti shtëpia botuese Toena, e cila ka marrë përshtypër organizimin, por ka gjetur mbështetje në mënyrë të vazhdueshme nga institucionet në Malë të Zi, përfshirë këtu komunën e Ulqinit, organizatën turistike. Por është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndësishme sepse bëhet promovimi I librit shqip në këtë panajir, përveç të tjerave, e cila pastaj kontribon që secila shtëpi ose dashamir I librit ose lexues të formojë vit pas viti një kënd të bibliotekë të vetë në secilën shtëpi. Edhe Ismet Kallaba, kryetari I shoqatës të artistëve dhe intelektualëve në Malin e Zi, u ndal tek rëndësia e këtij aktiviteti. Fakti që kemi arritur në edicionin e 25, sepse duhet kuptuar që nuk është lehtë organizimi I aktiviteteve të tilla, dhe unë mendoj që kjo është pozitive, sidomos ka një vlerë më të madhe për ne, qoftë si qytet, qoftë si pakicë kombëtare pra për shqiptarët në Malin e Zi. Gjatë aktivitetit u shpallën edhe fituesit e çmimeve letrare të panajirit të librit Ulqin 2026, Sokol Çunga çmimi letrar Cervantes, Gazmen Çitaku çmimi letrar Dega e Ullirit, Flori Kasaj çmimi letrar Dega e Ullirit, Zhani Ciko çmimi letrar Olcinium, Bashkim Hoxha çmimi letrar Liburnia. Një çerek shekulli më parë, libri shqip e kishte të vështirë të kalonte kufirin. Sot ai është një pjesë e pandashme e verës së Ulqinit dhe një prej simboleve të lidhjes së këtij qyteti me gjuhën, kulturën dhe identitetin shqiptar.